Përshëndetje, miqtë të dashur, mirë se po takohemi në këto takime tashmë të rregullta me aktorët e njëjtë, mirë po me tema dhe histori të reja. Sonte, si gjithmonë, i ftuar hoxha i nderuar Blerim Musliu. Hoxh, mirë se erdhe. Mirë se gjej sonte tani. Hoxh, ka qenë shumë e qartë edhe e thjesht të kërkosh përgjigje dhe të kesh referenca burime në kohën kur Muhamedi alayhis salam ishte gjallë, sepse burimi edhe referenca vetëm ishte Muhamedi alayhis salam, dhe çdo pyetje, çdo paqartësi të cilën e kishin sahabët në atë kohë, përgjigja ishte tek Muhamedi alayhis salam. Sa ishte e vështirë ose si cilat janë burimet pas vdekjes së Muhamedit alayhis salam? Bismillahirrahmanirrahim, Allah në falendrojmë, salavat dhe salamet tonë e drujë Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, familjes shokve dhe të gjithë atyre cilët ndjekin rrugën e ti. Kur flasim për burimet e islamit dhe referencat e kësaj feje, pa dyshim se në ratë të parë në shkomendje të kajtë cilën ti e përmendë dhe potencove. Po flasim për periudhen e shpalljes dhe periudhen e kompletimit të fesë, sigurisht se gjithçka ishte e lehtë, sepse çdo gjë që u interesonte sahabeve, shokëve të pejgamberit alayhi salatu wasalam, madje edhe atyre themi kundërshtarëve të islamit, përgjigjen e kishin të lehtë ta gjejnë, sepse burimi dhe referenca e padiskutueshme ishte pejgamberi alayhi salam. Dhe madje edhe pa ardhë kërkesat nga sahabët dhe njerëz tjerë, feja do të plëcohej, sepse kjo është misioni për cilin kishë ardhë pejgamberi alayhi salatu wasalam. Andaj në të gjallë të pejgamberit alayhi salatu wasalam, për 23 vite me radhë, shpallja ishte e konektuar, pra shpallja ishte e lidhur mes tokës dhe qilit, dhe gjithçka që i duaj fesë, në përgjithësi, si mision dhe si kompletim i një mesazhi dhe një platforme jetësore për njerëzimin deri në ditën e fundit të kësaj bote, vazhdonte të zbriste nga Allahu subhanahu wa taala, qoftë përmes Xhibrilit, qoftë në mënyrë të drejtë për drejt pejgamberit alayhi salatu wasalam, qoftë si rezultat i pyetjeve dhe problematikave që ngriteshin nga njerëzit në përgjithësi, thjesht ajo vazhdonte të kompletohej hap pas hapi dhe në njërë graduale, ashtu që është Allah subhanu vë tala e ka plëcu këtë fej. Por edhe pytje dhe përgjigjet cilat kërkashin, ato vazhdanin të vinin përgjigjet nga pejgamberi alayhi salatu wasalam, cilat i preste nga Allahu Gjellëshan hu, e jural her, kemi pa gjatë trajtimeve se ato edhe janë vënuar në momentet të caktuara si dëshmi e pakontestueshme e shpalljes, sepse Kurani dhe feja nuk ka qenë produkt i mendjes e pejgamberit alayhis salam, por ka qenë shpallje. Po e përmendi këto, këtë detaj, po mendoj jashtëzakonisht të rëndësishëm, për shkak se ne kemi pa disa herë gjatë jetës e pejgamberit alayhis salam që shpallja vënohej. Madje në momente shumë të rënda dhe momente shumë kritike, në kohën kur është pyet pejgamberi alayhis salam për Dhulkarnejnin, kur është pyet për shpirtin, kur është pyet për pyetje të caktuara, me kod caktuar nuk ka zbrit shpallja. Sa që presioni i madh ishte mbi pejgamberin, sepse ku është shpallja, pse s'po vjen shpallja. Po të ishte produkt i mendjes së tij, ai nuk do të pranonte të bënte këtë presion, sepse përgjigjen do ta japte aty për aty dhe do të përfundonte gjithçka. Ose pastrimi i Aishës radhiyallahu anha nga shpifjet, ishte periudhë e gjatë kohore, ishte një mujdet presion i madhë shoqëror, i cenimit të asoj që është më shajta, integritetit dhe i nderit dhe i moralit të, po flasim shpis më të pastërt që ka ekzistuar ndë njëherë mbi këtë si përfaqë që tokës shpis e pejgamberit alayhis salatu wasalam. Pra këto vënesa në shpalje, janë argument i zbritjes e vazhdueshme të shpalljes, dhe se pejgamberi alayhis salam ishte një lloj lidhje mes njerëzve dhe qiellit, Allahu subhanahu wa taala, i cili vazhdonte të zbriste shpalljen për ta kompletuar fen dhe njëkohësisht për të dhënë përgjigje atë kërkesave dhe nevojave të cilat dilnin si rezultat i problematikave kohore. Me vdekjen e pejgamberit alayhis salam, kjo lidhje u ndërprej. Do më thonë, sepse ma nuk ishte pejgamberi alayhis salam ai i cili do të
do të kërkonte nga Allahu subhanahu wa taala përgjigje dhe njëkohësisht feja u plotsu. Allahu xhallahu në fund të këtij rrugtimi pejgamberi sa më zbret el yawma akmaltu lakum dinakum, sot u kam plotsu fen e juaj. U atmemtu aleikum ni'mati, dhe u kam plotsu nimet dhe begatin time ndaj jush. Sikur Allahu subhanahu wa taala ka thonë se çdo begati që është dashur të u jap juve o njerëz e keni në kët e keni në kët fe. Sikur thot Allahu xhallahu se kur gjëna se nuk u jap pastaj mjafton sa u kam zbrit dhe u kam plotsu dhe u kam kompletu një fe përmes cilës ju do ta gjeni veten tuaj, përmes cilës ju do ta organizoni jetën tuaj, përmes cilës ju do ta fitoni këtë botë dhe do ta fitoni botën tjetër. Dhe vdekja pejgamberit sa e bën këtë ndërprerje, madje ne kemi edhe rastin e Abu Bekrit dhe Omerit kur e vizitojnë atë dom plakën e moshuar, e cilën pejgamberi sa më vizitonte sa ishte gjallë, edhe ne po themi ne shprehin e ngushëllimeve të tyre ndaj kësaj gruaje, ndaj kësaj plake, i thonë ne do të jemi në pozitën e pejgamberit, sa do të kujdesemi për ty, do të ndihmojmë ty, do të përkrahim ty e kështu me radhë. Ajo domthon nuk ka përgjigje, pastaj vazhdojnë thon po pejgamberi sa më shumë më mirë se sa ka qenë këtë dunjë. Domthon mos u mërzit, thjesht ato ngushëllimet që i bëjmë ne shpeshherë si njerëz, ai thot nuk po mërzit as për parën as për dytën, por po mërzit na sepse domthon është ndërprer shpallja. Domthon burimi i shpalljes është ndërprer dhe më nuk ka lidhje me sjelljet edhe tokës në aspektin e zbritjes së asaj që i duhet njerëzimit dhe fillon me çajt. Për këtë arsye, saqë fillon me çajt edhe Abu Bekri edhe Omeri. Patyshim se humbja pejgamberit alsam si lidhje e qiellit dhe tokës është humbja më e madhe që ka pasur ndonjë njerëzimi. Madje këtë na e konfirmon edhe vet pejgamberi alayhisalatu wassalam, i cili thotë çdo herë kur ju godet ndonjë sprovë, çdo herë kur ju godet ndonjë mërzi, çdo herë kur ju godet ndonjë fatkeqësi, kujtojeni vdekjen time, sepse ajo është sprova më e madhe. Ajo është sprova më e madhe, cilën e ka godit njerëzimin. Andaj nuk ka qenë lehtë për sahabët dhe nuk ka qenë lehtë pastaj edhe për umetin që të vazhdojnë ta mbajnë këtë fe, ta kultivojnë këtë fe, ta zbatojnë këtë fe pa e pas pejgamberin alayhisalatu wassalam gjallë. Cilat janë hoxh burimet kryesore pas Muhamedit alayhisalam? Tash kur flasim për burimet, është shumë e rëndësishme kuptu një gjë. Ajo është se Allahu subhanahu wa taala nuk e ka zbrit këtë fe që të jetë e përkohshme. Pra ne kemi përmend edhe në takimet e kaluara se misioni i pejgamberit alajhissalam dhe misioni i fes është mision i cili i tejkalon hapësirat gjeografike dhe i tejkalon hapësirat kohore. Pra nuk ka kufizime gjeografike dhe nuk ka kufizime kohore. Që i bije është për të gjithë botën, është për të gjithë njerëzit dhe është për të gjitha kohët. Dhe në qovë së është e tilë, dhe përket nuk kemi asë një dilemë, Allah subhanahu wa taala i thotë, pejgamberin, është se ne ke kafetën në nësë, në të kena dërgu për këtë njerëzit. Mënë i për njerëzit në përgjithësi. Në qovë së është i tilë, misioni pejgamberit alajhissalam, dhe feja është e tilë, pra feja si platform e jetës, si një kushtetut njërzore, është për të njerëzit dhe për të gjitha kohët, i bje se duhet këtë ndonjë burim i cili është i pashtershëm dhe i cili nuk kufizohet me kufizimin e vdekjes e pejgamberit alajhissalam. Sepse po të ishte lidhur me figurën e pejgamberit alajhissalam, feja do të përfundonte. Feja do të përfundonte me pejgamberin alajhissalam. Ajo do të përfundonte me të kohën kur ai ka vdek, o ju njerëz, mos ka kush na e mëson këtë dinë, mos ka kush na sjell nga qielli lajmet dhe ato e cila neve na u në vitet, po e përmbyllim kaq. Madje nuk ishin të pakt ata të cilët edhe menduan kështu me vdekjen e pejgamberit alayhiselam. Po kishte edhe ata të cilët menduan kështu në kohën kur pejgamberi sa më vdes. Pra, kur Allah subhanahu wa taala e sjell këtë fe për të gjitha kohët dhe gjithë njerëzit, neve na jepë me kuptu se duhet këtë burime të cilat janë të vazhdushme, nga të cilat njerëzit do të referohen dhe do të furnizohen me dituri dhe do të furnizohen me argumente dhe dije cilat do të jetë e gjithmarrshme. Andaj, Kurani
Kurani, mbetet mrekullia më e madhe me cilën ka orë pejgamberi sa. Edhe pse mrekullit, cilat pejgamberi sa i përjeton gjatë jetës tij, janë mrekullit jashtëzakonshme. Për shembull Isra dhe Miraxhi, për shembull mrekullia e çamis së Hanës, mrekullia e shumimit të ushqimit, të ujit, e kështu me radhë, domthonë janë mrekullit shumë të mëdha. Megjithatë, mrekullia më e madhe, madje mrekulli më e madhe edhe se të gjithë pejgamberëve të tjerë, mbetet Kurani. Mbetet Kurani, i cili është burim i pashtershëm i të gjitha informacioneve, i tërë diturisë dhe i tërë çka i duhet njeriu për ta kaluar jetën e kësaj bote, për të qenë i suksesshëm këtë botë dhe njëkohësisht për ta fituar, edhe botën tjetër. Nga se Kurani përveç kësaj është burimi i fesë se lënë Allah subhanu wa ta'la, jazbet pejgamberit alihi sratu e sam. A ka përflas, edhe referens tjetër përves Kur'anin? Pa të shumë, kur përflasim për Kur'anin, ne jemi duke folur edhe për bashkan gjitur me Kur'anin, jemi duke folur edhe për sunetin e pejgamberit alihi sratu e sram. Nga se po thuaj se është e pashkputur burimi i sunetit nga Kur'ani. Nga se i tër Kur'ani na flet për domosdoshmërinë e praktikimit të sunetit të pejgamberit alayhis salatu wasallam. Do thuhet se Kurani që ecën tokë është Muhamedi alayhis salam. Pikërisht, kjo sa ishte gjallë. E pastaj trashëgimia e mësimeve, haditheve, e mësimeve, e praktikave, e heshtjeve, e gjithçka që pejgamberi alayhis salatu wasallam ka bërë. Andaj të gjitha ata të cilët bëjnë ndarje dhe bëjnë shkputje mes Kuranit dhe sunetit, ata janë dashakçi dhe ose e bëjnë me qëllim për interesat caktuara ose e bëjnë nga padituria. Nga se Allahu Gjellëshanu thot, wa ma atakumur rasulu fakhudhu, ato cilën u ajep pejgamberi alayhi salatu wasallam merrne, wa ma nahakum anhu fantahu, ato cilën ai u ndalën, ndaloni. So her dhe so shumë ajete Allahu Gjellëshanu hu ka thonë wa atiu Allaha wa rasul, dhe në nështrajuni Allahu subhanu wa ta'la dhe në nështrajuni pejgamberit alaihi salatu wa salam. E soher pejgamberi alaihi salatu wa salam në ka të rëgu dhe në ka thonë se gjithçka që aj e ka ba, ma di Allahu gjellëshan thot, wa ma jën tiku anil hawa, e aj nuk flet nga mendje e ti. Në mund gjithçka që aj flet, është wahjun juha, është wahji, është shpalje nga Allahu subhanu wa ta'la. Andaj, Kur'ani dhe suneti janë të bashkan gjitura, janë të pashkputura, janë të pandara. Jo rallëherë gjatë historisë, është të realizu aje që pejgamesëm e ka paralemru. Pejgamesëm ka paralemru. Në ditët në vazhdim, pas ti, ka thonë do të vinë njerëz të cilët do të ule në kultuqet e tyre, e do të neve në mjaftën kë Kur'an, pra nuk kemi nevoj për sunetin e pejgamberit alayhis salatu wasalam. E soherë këta zëra kanë dalë gjatë historisë, dhe ma dje dhe në kohën tonë, shpesherë në dëgjojmë, ndoshta jo me fuqin e madhe, dhe mos të këne, por janë zërat të cilët godasin kohë pas kohë, shfaqin kohë pas kohë, mundohen të mbizotrujnë kohë pas kohë, mirë po, bi fadlillah, me rahmet e mëshirin Allahu subhanahu wa ta'ala, këta zëra nuk do të arrin kur që të kenë fuqin e duhur, përveç që t'i lajtitin besimtar, përveç atyre të cilët kanë smundje në zemrat e tyre dhe kanë anim nga keqja. Andaj Allahu Gjellëshanu kur flet për rujtje në fesë, thot Allahu Gjellëshanu hu, inna nahnu nëzëll në dhikra wa inna lehu le hafidhun. Ne kemi zbrit dhikr, këtë ras është mendimi djetarë është i përfshirë Kur'ani dhe është suneti pejgamberit alayhi salatu wasalam. Andaj këto dy janë burimet kryesore. Andaj pejgamberi alayhi salatu wasalam çka thot? Sikur dën me na tregu se unë jam njeri dhe do të vdes. Por me vdekjen time nuk ndërprehet mundësia e furnizimit nga burimet të cilat unë po ala. Thot pejgamberi sa taraktukum. Do më po ala dy gjëra. Mas meje po ala dy gjëra, cilat në qoftë se ju kapeni për tyne, pra kapeni për tyne, i mësoni ato, i studioni ato, i praktikoni ato,
i merrni ato si referencë, i merrni ato si burim, i merrni ato si gjërat mbi të cilat ju keni më ndërtu kuptimet e juaja, ju keni më ndërtu të armën e ju, ju keni më ndërtu veprimet e juaja. Thot pejgamberi, shoqë, do të përfundim këtë hadith i kësaj pjese të këtij hadithi është madhështor, i ka dy mësime të jashtëzakonshme. E para pejgamberi po na tregon rrugën dhe po na tregon ku është referenca në cilën ne duhet të referohemi, ajo është Kur'ani dhe Suneti, thotë Kitab Allah wa Sunnati. Domthonë librin Allah dhe Sunetin trashëgimin time. Thotë nëse i kapni për këtyre, thotë pejgamberi lën ta dhillu abada. Nuk keni më humb asnjëherë. Që bie rezultati çdo humbje, rezultati çdo devijimi, rezultati çdo shtrembrimi në fe, në kuptim, në praktik, në moral, në sjellje, në çrregullime njerëzore është kur braktiset marrja e fesë dhe e kuptimeve për jetën nga burimi i Kur'anit, mrekullia më e madhe dhe nga burimi i Sunetit të pejgamberit alayhi salatu wasalam. Por këto dy janë burimet e pa, po themi e pa dilema dhe të pa luhatshme për secilin besimtar që dëshiron ta praktikoj fen po ashtu si ka zbrit në kohën e shpalljes. Dhe kjo është shumë, po mendoj, është edhe e guximshme për të thënë, po njëkohësisht është edhe një qetësi dhe një rahati e jashtëzakonshme që ne e kemi. Sepse çdo kush që sot ka burim Kur'anin dhe Sunetin e pejgamberit alayhis salatu wassalam, për të bashkangjit pastaj edhe referenca të tjera të cilat do t'i përmendni, po ndalim këtu si më të rëndësishmet, ai do ta praktikoj sot fen ashtu siç e ka praktikuar Ebu Bekri, ashtu siç e ka praktikuar Omeri, ashtu siç e ka praktikuar Aliu, ashtu siç e ka praktikuar Uthmani, ashtu siç e kanë praktikuar këto sahabët e pejgamberit sa 10 përgjysmët me xhenet e tër të tjerët. Ngase rrugëtia e fesë është e njëjta ashtu siç ka zbrit në kohën e pejgamberit sa. Edhe sot e kësaj dite, secili që e praktikon këtë fe, pavarësisht zhvillimeve, pavarësisht distancave kohore, pavarësisht shtrëmbrimeve të cilat domthon shfaqen dhe janë për rreth, ai i cili përmbahet burimeve kryesore, ai do ta adhuroj Allahun çysh e kanë adhuruar sahabët. Ai do ta kryj namazin çysh e kanë kryer ata. Ai do të agjëroj çysh kanë agjëruar ata. Ai do të jap zakat çysh kanë jap ata. Ai do të jetë i moralshëm çysh kanë qenë ata të moralshëm. Kjo është madhështore. Nuk ka më madhështore për besimtarin se sa me qëndru komod, mos me e lodh veten e tij, me hulumtu, e me gjurmu, e me bo eksperimente në praktika e në gjurmime për të arë në rezultate të ndryshme. Për shkak se sot një besimtar çka don? Sot një besimtar don me koni suksesshëm këtë botë dhe me fitu botën tjetër, apo? Qëllimi i një besimtar a mund të jetë diçka tjetër? Asgjë më shumë. Të jetë i suksesshëm në këtë dunjë, të lënë gjurmë, të përparoj, të hetë, të bëj dobi për veten dhe shoqërinë dhe ta fitoj xhenetin. Është atë cilën e banën sahabët. Sahabët me çka e banën? E banën duke ju referuar këtyre dy burimeve, Kur'anit dhe praktikës së pejgamberit asëm. Një besimtar sot, nëse i praktikon këto dy burime, bashkë me burime të tjera, të cilat do t'i përmendim, do të jetë në komoditetin kulmor se është i njëjti që kanë qenë sahabët e pejgamberit alayhis salam. Përmendë hoxha edhe referenca të tjera, ka edhe të tjera përveç tyre? Po, referenca të tjera me të cilat janë unanim të gjithë dietarë e islamit në marrën e burimeve të fesë janë edhe ijma, do të thotë është unanimiteti i dietarëve të kohës së caktuar për çështjet të caktuara të cilat dalin dhe vinë se rezultate zhvillimeve caktuara i të rejave caktuara që dalin në kështu më radhë, pra unanimiteti djetarve për qështet e caktuara është burim për burimin, nga se Allah subhanu vëtale e karujt umetin nga devijimi si të nësi, ndaj nuk ka mundësi të gjithë djetarët të bashkohen në diçka e cila është humbje. Andaj është urtësi nga se burimi i këtyre djetarëve është Kurani dhe Suneti. Dhe rrjedhimisht edhe kuptimet e tyre dë dalin të njëjta. Dhe një kësisht është edhe analogjia, kjasi ose analogjia, kur bëhet krahasimi me gjerat cilat kanë argumente në fej, dhe gjerat cilat nuk kanë argumente, por kanë cilësi të përbashkëta.
kanë cilësi të përbashkëta, atëherë e marrin dispozitat të caktuara. Të gjitha këto janë, po mendoj, në fushën e jurisprudencës islame, janë të studiuara, janë të detajuara, janë të shkruara, ka libra të shumë, ka studime të shumë, ta është mërkulli e madhe e këtë dini dhe kësaj feje, vetëm trajtime që janë bërë, përdalim do shta prej gjdo besimi tjetër që është shumë i thatë, është i po mendej, ndoshta keq ka më të flitën janë 2-3 fjalë të cilat vetëm po mendoj varfëri e madhe në shpjegime ku vetëm u androjnë fjalën 2-3 gjërave të cilat në pamjen e jashtme duken po mendoj duken të mira por në esenë dhe në thelb nuk kanë asgjë. Andaj vetëm po e marrim vetëm kjasin nëse e marrim analogjin, është një shkencë hatashme, është një shkencë mahnitse ku dietarë domthon kanë diskutuar për domthon të përbashkëtat e gjërave të cilat kanë argumente, kanë qenë në kohën e pejgamberit, kanë argument Kur'an, kanë argument sunetën e pejgamberit alayhisalam, me gjëra të cilat vijnë, a kanë përputhshmëri, nuk kanë përputhshmëri, ka pas zëra të ngjashme, s'ka pas zëra të ngjashme. Po mendoj studime të shumta të cilat bëhen dhe padyshim se secila prej tyre del me përfundimin e dispozitave të caktuara, të cilat Allahu xhallashanu thot: "O in tanaza'tum fi shay'in faradduhu" qoft ila Allahi ur Rasul, domthon qofse keni mos pajtim për diçka, kthenet tek Allahu subhanahu wa taala, pra te Kurani, tek pejgamberi alayhi salatu wasalam, wa ul amru minkum, edhe tek dietarët nga mesi juaj, të cilët do të gjojnë përgjigje, do t'u japin zgjidhje, do t'ju furnizojnë me dije në bazë të kuptimeve të cilat ata i marrin nga burimet dhe referencat e kësaj feje. Po shkojmë me një pauzë shkurtër për më këthemi pjesën e dytë me pa se shumë është interesante kur flasim për saktësinë, ruajtjen, transmitimin zinxhiror, do të thonë kjo është padyshim një mori temash, mirë po na sot do të ndohemi të përmbledhim. Atëherë në pjesën e dytë po besoj kena me kuptuar disa prej këtyre. Inshallah. Dashur shikues, qëndroni me ne për të parë pjesën e dytë të emisionit me të gjitha ato që i përmendëm me Hoxhën e nderuar Blej Mustiu. Dashur miq, po rikthehemi në pjesën e dytë të emisionit Histori dhe Urtësi. Hoxh, e përmendë ruajtjen, saktësinë dhe vërtetësinë e shpalljes, e sidomos, domethënë të pjesës ku na e dimë që mas dekës së Muhamedit alayhis salam përgjithësia ka lënë mbi domethënë sahabët për shkak të ruajtjes së mbledhjes, sepse ato nuk kanë qenë të servuara të gatshme siç kemi ne tash. Domethënë ka qenë sfidë bajake. A mund është më na full pak për këtë sfidë se si arritën të mbledhin edhe cilat ishin, cili ishte roli kryesor i figurave eminente të asaj kohe? Nuk ka dyshim se me vdekjen e pejgamberit sa përgjithsinë cilën ai e barte, është përnda madje jo vetëm tek sahabët, por është përnda në umet, në tër umetin deri në fund të ekzistimit të tij. Dhe kjo përgjithsi pastaj rënduhet dhe letohet varësisht prej nevojave të kohës dhe rrethonave të cilën kanë jetu umeti i tij. Padyshim se rolin kryesor pas pejgamberit sa më kishin sahabët e mëdhej. Ata të cilët pejgamberi sa madje i kishte përmendë me emër që njerëzit të kenë një lloj burimi pas vdekjes së tij, për shkak të kuptimeve të fuqishme që ata kishin mbas kuptimeve të sahabëve. Andaj ishte Abu Bekri, ishte Omeri, të cilët pejgamberi sa më kishte përmendë me emër. Domthonë se mas vdekjes time ose pasonë sunetin tim dhe atë veprime të cilat do t'i banë Abu Bekri, Omeri, në disa transmitime Khulafaj Rashidin, katër halifet e drejtë, të cilët e kishin privilegjin, po njëkohësisht e kishin edhe barrën kryesore të ruajtjes të unifikimit dhe të përcjelljes së këtij amaneti si një hallk tepër e rëndësishme në zinxhirin e transmetimit fesave tek të tjerat. Gjithmonë kur po flasim për prezencën e komplet të shariatit, të fesë, Kur'anit, sunetit, pejgamberit sam, prezent në mesin e njerëzve, por jo të ruitur edhe të kultivuar, edhe të servuar ashtu qysh e kemi sot në kohën tonë. Andaj, domthonë e shohim nevojën e mbledhjes së Kur'anit në një vend, në kohën e Abu Bekrit.
nevojën e mbledhjes së Kuranit, sepse Kurani ishte i ruajtur padyshim, ishte i ruajtur në mënyrë, domethënë, të nxënjes së përmendsh dhe ishte i ruajtur në shkrim, por jo i tubuar në një vend. Në betejën e Yemanës, atë kur vdiqën mbi 70 sahabe, lindi nevoja e mbledhjes së Kuranit në një vend si rezultat i frikës se do të shpërndahej e ndoshta edhe do të mund të humbë të ndonjë pjesë. Andaj e kemi mrekullinë e mbledhjes së Kuranit, komisionin të cilën Ebu Bekri e formoi me krye Ubej ibn Ka'bin, cilën duhej ai ishte hafiz i Kuranit, madje prej hofallëve fuqishëm, ishte vetë shkruesi i Kuranit, i kishte dy anëtar të komisionit, çdo kush kur që vente duhet ta dente pjesën e Kuranit përmendsh dhe duhet të sillte dy dëshmitar që e vërtetojnë një, domethënë një ajet të tillë. Andaj ishte e pamundur ikja e ndonjë detaj të caktuar nga ajo që. Pastaj shumëzimi i Kuranit në kohën e Uthmanit radhiyallahu anhu për shkak të hapjes së Islamit dhe shpërndarjes së Islamit në shumë vende lindi nevoja e shumëzimit të Kuranit dhe dërgimit të ndonjë kopje që njerëzit të mësojnë nga ai. Por këto ishin fillet e para të bartjes edhe të ruajtjes së referencave edhe për cilës e këtyre referencave edhe tek të tjera. Kusaktësia është 100%. A nuk ka dyshim ajo, domthonë nuk e vë askush në diskutim, sidomos për Kur'anin. Domthonë është pa madje edhe ata të cilët e kanë synim dhe kanë mision sulmin ndaj Islamit dhe cënimin e Islamit, te Kur'ani pothuajse rrallë herë kanë prek, nga se pothuajse është diçka e pa diskutueshme dhe e pa cenueshme. Problemi ka qenë, nëse mund të themi, problemi ka qenë edhe mundësia e sulmit më e madhe ka qenë te suneti pejgamberit sa. Ku na dhe sot hoxha e dëgjojmë çdo ditë për shkak të hadithet që kanë qenë sakta, s'është i saktë, është më pak i saktë, nuk ka edhe për shkak për me pa vërtetësinë e haditheve duhet të përcjellet zinxhiri, domethënë që ka detaje duhet për me rujt saktësinë e fesë. Kjo është padyshim urtësi prej urtësive të cilat i ka vetëm feja islame. Kjo është mrekullia dhe nëse mund të themi që ummeti si ummet e ka një mrekulli e cila e dallon prej çdo ummeti tjetër, është senedi, është zinxhiri i transmetimit. Kto nuk e ka askush. Askush prej ummeteve nuk e ka zinxhirin e transmetimit të llojit çfarë ka Islami dhe çfarë kanë muslimanët. Andaj përcjellja e haditheve pastaj e sunetit pejgamberit me trashëgimisë islame gjenerat pas gjenerate deri tek ne sot është bërë me një kujdes të jashtëzakonshëm dhe njëkohësisht edhe kjo i është nënshtruar një rregulli jashtëzakonisht strikt i cili është padyshim është mrekulli në veti. Fillimisht ruajtja e haditheve nga sahabët, se si është rujt hadithin nga sahabët, është mrekullin vetë. Ata kanë pas aqë kujdes ndaj sunetit e pejgamberit a.s. Andaj gjithë kush që të ndën me esbe rullin e sunetit dhe saktësin e sunetit, pa dushim se ose nuk e nje formën që është rujt dhe që është transmitu, ose është me qëllim keqë. Për njëshë, më pojë përmeni vetëm disa detale, po më ndaj të mrekullushme, cilat besimtari knaqet dhe i përjeton dhe falënderon Allahun subhanahu wa taala që është pjesë e këtij umeti. Abdullah ibn Umeri ishte një njeri nga njerëzit që e ndiqte pejgamberin hap pas hapi dhe merrte gjithçka, ruante gjithçka nga pejgamberi. Mas vdekjes së pejgamberit asam, madje mastikohet të gjatë jetës së tij, kur kalonte Abdullah ibn Umeri nga një rrugë, sa or kalonte aty e ulte kokën. S'kishte asgjë aty. Në ditëve pysin, po, pse po e ullë kukën këto? Thot nga se këto e ullë të kukën pejgamberi, alisam. Po pse ullë të kukën pejgamberi, alisam? Sepse ishte një pem, e kur kalon të pejgamberi, alisam, ullë të kukën aty. Mas një kukën, sa këtu me pema masështe, por ishte rujtë në memorën e Abdullah ibn Umerit, edhe ky veprim i pejgamberit alajhissalam dhe dëshira e tij për ta pasur pejgamberin alajhissalam arrinte deri në këtë shkallë saqë e ulte kokën aty ku pejgamberi sa më kishte ul. Imagjinoje nëse është rujt nga pejgamberi sa edhe ulja e kokës në diçka që është e natyrshme. Paramendoj sa janë rujt fjalët e tij. Paramendoj sa janë rujt veprimet e tij. Paramendoj sa me kujdes janë rujt
çdo gjë që ai ka thonë ose çdo gjë që ai ka hesht. Madje Ebu Hurajra transmeton edhe çka ka këndu pejgamberi alayhi salatu wasallam në namazin e sabahut, në sunetin e namazit sabahut. Do të pyesëm se kishte traditë të këndonte në sunetin e sabahut kul yal kafirun edhe kul huwallahu ahad. Mirë, nga e kuptoj kët? Kur suneti sabahut është namazi që falet pazo dhe njëkohësisht pejgamberi më sunetin e sabahut e falte në shpinën e tij. Në derin kët shkollë ka qenë kujdesi i tyre në ndëgjimin dhe në marrën nga jeta pejgamberit asam. Ky suneti pejgamberit asam dhe del sot dikush me ignorancën e tij, me paditurinë e tij ose me qëllimet e tij të caktuara edhe flet për sunetin. Pastaj rrujtja e këtij suneti dhe përcjellja e këtij suneti gjenerat pas gjenerate, njeriu pas njeriu, në zinxhirin e transmetimit është mrekullin veti. E ata të cilët i kanë shkruar dhe i kanë mbledh, kanë bërë koleksionet e këtyre haditheve, e padyshim se i kanë bërë shërbim të jashtëzakonshëm umat dhe kanë lecu padyshim në majet e tyre dhe në kulmin e tyre është Imam Buhariu, i cili nuk ka mundësi dikush të fletë për sunetin e pejgamberit alayhis salam të mos e përmend. Nuk ka mundësi dikush të fletë për sunetin e pejgamberit sa më të mos fletë për Imam Muslimin. Mos flet për Ebu Davudin, mos flet për Nesaiun, mos flet për Tirmidhiun, mos flet për Ibn Mazen, mos flet për Imam Ahmedin, të cilët jetën e tyre e kanë kaluar me sunetin e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Ata të cilët në transmetimet e tyre madje këto janë gjëra të cilat njerëzit do të më njoftë, Allah, nuk abdan janë të domosdoshme që njerëzit më njoftë para se të dhon verdiktet e tyre, para se të dhon mendimet e tyre. Për shkak se buri kur na kur themi ka thon pejgamberi alayhis salam, nuk themi diçka të pabazueme. Na kur themi kët hadith e ka saktu filani dhe e ka bë domonde ka bë daif, e ka bë të dopt ose ka bën domo më pak të argumentueshme kështu me radhë në shkallët e haditheve, nuk po flasim bazë dëshirave tona, po flasim për një proces në për cilin kanë kaluar dietar dhe kanë kaluar jetën e tyre për kët. Andaj si ka mundësi domon të injorohet dhe si ka mundësi të flitet me lehtësi ndaj këtij burimi të jashtëzakonshëm, po burimi të sunetit të pejgamberit alayhi salatu wasalam. Po si është vërtetuar prej dietarëve saktësia e haditheve? Pikërisht atë përmendëm më dopta, më të fortë, domethënë çu definohen këto. Po është shkencë e veçantë, domethënë e cila sigurisht se nuk na premton koha për sëru, po shkencë e veçantë e cila domethënë merret me hadithin dhe me format të transmetimit, me saktësinë e transmetimit, me llojet e haditheve, saqë për shembull, po më përmend vetëm si rast. Njëri nga imamet e mëdhoj ka bë kilometra për të shku për të marrë një hadith nga një njëri. Kur shkon atje, i thënë, ku ashtë filani, sepse kam dëgju se aje din një hadith të pejgamberit e sam. Edhe e shetë njëri, i thënë, mja tani po vjen. Pret, kur vjen aje, vjen me kafshën e tina, qëka dhe që ka qenë, edhe dhe mund po e ban me robën e ti, po e tërhej kafshën e ti diri tek vendi ku do ta lidhë. Ky po e përcil nga largë, edhe kur vjen deri aty, e lidh kafshën edhe e lëshën rrobën e tina, nuk ka rrobën e tina asgjë. I thot, për shkak e ardhë, thot, mjafton, thot, se më po kthejna. Për shkak e ardhë, thot, kam dëgju se ti, domthon, e din një hadith, mirë po, nuk e marrë, dhe nuk e pranoj nga ti, me qenë bartës, i sunetit pejgamberit alayhis salatu wasalam, i haditheve të pejgamberit alayhis salam, për deri sa, e mashtron kafshën. Po, në qofë se kafshën e mashtron, ti nuk meriton me qenë në zinxhirin e transmetimit të hadithet të pejgamberit asam. Derin këtë shkallë ka qenë filtri i pastrimit atyre cilët dhe transmetojnë hadithet. Ma dje, transmetuesit e haditheve, kanë ardhëm në libra që janë përshkru, pasaj ka thonë, filani, ka majtë men derin i ku, ama në kohën e shtyrë nuk ka majtë men. Edhe në qovë sajnë bakja në kohën e shtyrë, nuk ka transmitu hadithet caktuara. Ama hadithet cilat kë i ka transmitu, e kanë marrë një kategori të caktuara dhe nuk e kanë pas kategorinë
vetëm se jenë ngatru gjerat në pleqin, në pleqrin e ti. Apo njerën nga ata cilët i është të refuzu hadithi, ose nuk është marë hadithi nga ai, përshkak se kafshën e ti, cilën ai, dhe më thënë, ka utu me ta, nuk ka zbrit nga ajo as në lartësi e as në ulësira. As duke hipsiper, as duke zbrit të poshtë, nuk i ka zbrit kafshës, ka thonë këj nuk meritën me qenë transmetus e haditheve të pejgamberisëm. Deri me kaq saktësi dhe precizitet dhe madhështi është rujt hadithi pejgamberisëm. Deri sa është rujt, është shënu në librat e para të koleksionit e haditheve, ashtë të qëshe përmena, më i sakti, ndërta është Imam Bukhariu, cilët umeti i ka bërq. Umeti i ka bërq. E ima muslimit, cilët pa dushim se umeti nuk ka mundësi asniherë me e këthy hakun dhe borqin cilën u a ka këtyne kolozve të mdoj të mbledhes të rujtjes të koleksionimit të aditheve, ku nësët me lecine madhe i ledzojmë pa asë një vretje, gjithë qka që ka thonë Imam Bukhariu, e marrim pa asë një rezervë. Tek muslimi gjithashtu, për disa adithet voglat cilat kanë folë djetartë për ta. Andaj po flasim për burimet të kësaj feje. Pra shumë rëndësi, sepse nuk e folim tërket thjesht, por se cili për neve, sot kur të një hadith, e cilit janë nështrujnë pastaj koleksionimin e tyre, vërtësizin e tyre, cilë thash djetartë e që ne kemi pas fatin, si popull, të japim botës islame, në kohën bashkohore, tre nga djetartë e mdhej, të cilit i kanë shërby, jashtëzakonisht shumë, dhe i kanë shërby me një shërbim kolosal, haditheve të pejgamberit, sunetit pejgamberit alejhiselat pesam, e që është Sheikh Nasiruddin Albani, Sheikh Abdulkader Nauti, Sheikh Shuaib Nauti, këta tre si tre kolos të jashtëzakonshëm, të cilët i kanë shërby hadithet pejgamberit sam, e të cilët i kanë bënë një shërbim të jashtëzakonshëm hadithet pejgamberit sam, andaj sot është madhështore kur ndëgjon imamin e Qabës, afër Qabës, duke transmetuar hadithe dhe në fund duke thonë e ka saktësu Imam Albani. Ndaj, fatkesia është se të ne ka përmbytje edhe ka, domthonë, ka përmbytje të kuptimeve edhe të vlerave, për ndryshe sot i zhdasht shkolla, sot i zhdasht rrugë, sot i zhdasht institucione të popullit tonë, të vendeve tona, qoftë Shqipëri, qoftë në Kosovë, qoftë në Maqedoni, qoftë në Malzi, kudo që jetojnë shqiptarët, i zhdasht institucione, shkolla, domthonë të bartën emnin e këtyre njerëzve. Shkon në fund të Afrikës, shkon në Australi, shkon në Amerikë, kudo që shkojsh, po thuaj se është e pamundur që të mos të takosh me njerëz që kanë njohuri për sunetin e pejgamberit e të tregosh atyre se je shqiptar e të mos e përmenin njerin nga këta kolos ose të tretë zbashku për shërbimin e madh që i kanë bë këtë dinë dhe i kanë bë kësaj feje, e në saktësisht burimin për burimeve kryesore të fesë, e që është suneti pejgamberit sa pas Koranit. Hoxh, e përmendëm përgjithsinë duke filluar prej sahabëve atje, kalifeve, pastaj kalum të tabein, të tabetabein, të dietarët, edhe të ata bashkohor, kemi hartë të hoxalartë, në cila duhet jetë filteri i muslimanve ose i popullatës sot që të di edhe të filtrej se qka po të ndëgjan edhe qka po lexan. Filtri i marrjes së, domthon, i shfrytëzimit të burimeve të fesë, Koranit, Sunetit, Ixhmas, Kiasit, domthon, tyne burimeve bashkë me shkollat juridike, të cilat domthon nuk na premtoi koha me përmend për shkak se janë shumë të rëndësishme nga themelimi i tyre, forma se si janë themeluar, forma se si ato i kanë përdorur këto burime për t'u lehtësuar njerëzve praktikimin, arsyet e divergjencave të tyre, e që ato nuk janë asesi me unanimitetin e dietarëve, janë të pranuara nga umeti si të saktë dhe çdo kush që adhuron Zotin në secilin prej këtyre shkollave është në rrugën e drejtë, është do del nesër domon sakt për Allahut subhanahu wa taala, e pastaj pse secili vend i ka specifikat e praktikimit të shkollës juridike të caktuar, e që njerëzit duhet të përmbahen atyre, kështu me radhë, domon janë tema dhe çështje të cilat sigurisht janë diskutuar dhe diskutohen vazhdimsi dhe janë të nevojshme me u përmend paktën si kalim thjesht si pjesë e burimeve dhe e referencave të fesë. Bartësit e kësaj feje dhe këtyn amanet, patyshim se referenca e parë është
praktikimi këtyre burimeve. Në Kuranit, Sunetit, Ijmaut dhe Kiasit. Çdo kush që i ka domthon këtu, çdo kush që i ka referencë këtu, burime padyshim se e ka lënë testin e parë. E pastaj takvallahu, frika nga Allahu subhanahu wa taala. Pastaj nevoja e njohjes së rrethanave edhe njerëzve të cilët po flasin, njerëzve të cilët po i flasin e kështu me radhë. Largimi nga po themi lehtësimet e tepruara, por edhe shtrëngrim edhe shtrëngimet e tepruara dhe teprimin në shtrëngime e kështu me radhë. Po zbomallall e përmane referencë të kohës të vendit, domethënë fillimisht referencë në muslimani është hoxha i vendit apo? Patyshim, patyshim, kjo është shumë e rëndësishme. Në fakt njohës e rrethana. Po kjo është shumë e rëndësishme, madje joral herë më kujtohet edhe gjatë studimeve edhe për çështje të caktuara që janë problematika dhe mesele ose çështje të cilat kanë të bëjnë me vendin e caktuar. Jo rallëher edhe djetarët e mdaj thujnë kthehuni tek hoxhëllarët të cilët janë jetojnë në vendin e caktuar nga sa ata i njohin rrethana dhe i njohin kohën, i njohin popullatën, i njohin vështirësit, i njohin sfidat, njohin mentalitetin e kështu më radhë. Dhe kjo është jashtëzakonisht e rëndësishme. Pra, një hoxhë i cili do mund thirr për tek Allahu subhanahu wa taala, thirr për praktikimin e sunetit pejgamberit sa, thirr për plotësimin e normat moralit, thirr për përmirësimin e familjes, thirr për do mund të qenë suksesshëm në jetë e kështu me radhë, sigurisht se këto janë po themi disa prej atyre nëse më themi filtrave kryesorë që po kaluan to inshallah kalojnë atë pa dushim se Kurani pastaj e Suneti na mësojnë cilat janë temat kryesore të cilat duhet rrahen. Çështja kryesore është tauhidi, pastaj namazi, pastaj domthonë shtyllat e islamit, pastaj morale kështu me radhë. Çdo kush që del jashtë atyne, por thirr në diçka që është e bukur, e mirë, po mendoj romantike, e kapshme për njerëzit, e pëlqyeshme për njerëzit, aq që i mirë se nuk po na shtrëngon fort, aq që i mirë se nuk po thjesht pastaj po mendoj përvoja dhe praktika e zakonshme na tregon se kush prej tyre e ka sinqerisht dhe seriozisht për të mirën e njerëzve kur ata i thirr në shpëtim ndalen para Allah subhanahu wa taala. Po të thirrë te pejgamberi alsam vetëm ne që është pjesë shumë e rëndësishme, po vetëm në po themi dashuri, në afrim, në kupodione, nuk do ta pengonin korejsht në thirrjen e tij. Por thirrja e tij është tauhidi, që është domthonë baza për cilën është krijuar njeriu, për cilën do të jetë përgjegjësi, shpëtimi i tij është i mbarë në të, pastaj namazet si shtyllë dhe si argument më i fuqishëm i vërtetësisë se këtij tauhidi e pastaj vështirë domon mbas të asaj që pejgamberi sa më ka dërguar madhe një meni ka thon puna e parë që ti kemi thirrë ata le të la ilahe illallah e pastaj nëse ata zbatojnë këto thirrë namaz e kështu me radh por nuk i ka thon thirrë ata ndo punë cila shpesh herë njerëzit për të marr famë për të duk për din me boksi si lakesa pra rruga është e qartë praktikimi Kur'anit dhe Sunetit mbas asaj që kanë kuptuar sahabët e pejgamberit alayhis salam është platforma dhe është rruga e saktësisë dhe është burimi i pashtershëm dhe i pagabushëm me lenë Allah subhanahu wa taala deri në ditën kur dalim para Zotit. Po përfund pse është e rëndësishme të njohim referencat dhe cili është domethënë rëndësia, roli dhe pse duhet muslimani të di çka ka referencë. Për ndryshe do ta humbë sollën. Për ndryshe është nuk madje të njeh referencat, madje të njeh bukur mirë. Për shkak se sot jo rallëherë shohim shtrembrim në këto referenca. Madje jo kemi dy lloj shtrembrimesh, nga ata të cilët janë jashtë komplet, e të cilët njerëzimit mundohen me ofru burime dhe referenca tjera të kuptimit të jetës dhe qëllimit të jetës, po flasëm për ata. Por madje edhe brenda llojit dhe brenda islamit, të rrethit të gjantë të islamit, jo rrallëherë shohim na burime të cilat ose njerëz të cilët thirrën në këto burime, pra thirrën në individualizëm e jo në kthimin e referencave bazë, e sigurisht se ndëgjimi i këtyre mund të jetë
i knaqëm për momentin, për shkak se ata do ta bojnë qefin dhe do ta lehtësojnë, do t'i rinkratë, do të duket mirë për momentin, por sigurisht se nuk do të na mjaftojnë si përgjigje nesër kur dalim para Zotit. Andaj po flasim për çështën më të rëndësishme, që është besimi, po flasim për çështën më të rëndësishme, që është qëllimi i krijimit, po flasim për gjën më të rëndësishme, që kemi me dalë nesër para Zotit, e padyshim se nëse njeriu në jetën e kësaj bote i smuhet në antar i familjes, a e lyp mjekën më të mirë? A lyp një mjek që i thot hajtë mërë se s'ka kur gjo, apo e lyp një mjek e në qofë se i arënën bajeg e shumë terapin, e ndoshta edhe operacionit, e ndoshta edhe shpenzimit, ama përshka këse është i dëshmum në ato cilin aje thot. Nuk e njek qëfar do mjeki. Nuk e njek, apo tënë. Nuk e ndëgjën qëfar do mjeki. Po e ndëgjën ato cilin i lagjën i lachin pavarsisht vështërsive cilat aje ka. Pavarsisht pasojë të cilat e i ka, pavarësisht kostot të cilat e i ka. E pse në fe po do ka me njëk dikani cilin e lecën, ta ndjekim ato e cili, jemi të bindur se e ka seriozisht dhe ka përime këtë punë, nuk e ka për rrugë këtë punë, për ka mision me cilin e se ka me dalë për Allah, subhanu wa ta'ala. Po që të falenderojmë shumë. Allah ishtë përblyft e juve, po më ndaj trajtimi tjilë, më ndaj se është të shumë rëndësishëm për në tregu se vdekja e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam nuk e ka bë fen të dalt afati, por në e kalon burimet, cilat gjdo kush që ish frytëzën, dhe ta ketë të njëtin tretman, ashtu që kam pas sahabet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, po mendoj në kuptim edhe në praktik, e po mendoj se kjo është një diçka jashtëzakonisht madhore për njëse besimtar. Po besoj gjithë e kem kuptu që ka kem referencë. A të shim. Allah shpërblet. Amin e juve. Dha shë shikuse dhe juve, Allah shpërblet që ishe me ne, dhe në emisionin tjetër, mbetëshin e mesirën e Zotit.